Ky ishte lajmi i parë publik në Gjilan që u përmend nga Abdullah Tahiri se lufta në Kosovë ka filluar. Është njeriu i parë që e ka bërë këtë në mënyrë shumë të hapur, shumë të vendosur dhe shumë pa mbulesë, do të thotë pa ndonjë rezervë. Po. Që ishte për një hap dallohej nga pjesa politike edhe asaj politikës që angazhoi për rezistencë aktive, çfarë ishim ne? Bartës i vlerave më të larta në shoqninë tonë ka qenë Abdullaj. Celulat e para me njerëzit që kam pas të bëj janë pikrisht nga Abdullah Tahiri dhe unë kam pas të nderin që t'jem pjesë e një organizimi të tillë ku Abdullah Tahiri është shquar për aktivitet. Madje shpesher neve në ka fol me një kritik tashpër pse nuk jemi ma të angazhuar, pse nuk jemi ma agresiv në kuptimin e zhvillimit të luftës ushtrisë shkrimtare të Kosovës në rajonin tonë. Arme të qatë ushtrisë, kejtë. Po, të një kurar me të qatë ushtrisë, në thashë mërë, thashë po të zonë, dhe thashë me këto teshë, thashë, po që thashë manin, thashë. Vatani, thashë, nuk fituhet, thashë, mërë, thashë, me dëru, thashë, me tutë. Po, thashë, fituhet, thashë, me asgon lakë, me tërmi. Nuk ja kishte frigën armikut. Në fshatë, shpesh herë dilte i armatosur dhe me uniform të ushtrisë shkrimtare. Dhe kishte dëshirë që Malisheve në Gjilanit ta bënte një si zonë e lirë si Malisheve, si komunë në Malisheves. Thashte Macigan, Malisheva e jonë, kishte fjallën për Malisheve në tujë atje, zonë në tujë duhet të ngjanë në këtë Malisheve. Dhe si është kjo Malisheve, një jatek apo një pikë që shpërndohet çdo gjë o që kjo është me këtë zonë, duke shkuar nga Dukalçini e këtej drenice, do të jetë edhe ajo për pjesë të tjera shqiptare. Mund të jetë i lexuar në përvepra, mund të jetë i parë në për filma, por absolutisht vështirë është të gjendet në mesin e njerëzve të rëndom për arsye se vetë karakteri i tij ka bërë që ajtë bi ashtu si bijen herojnët. Në Kosovën, tonë shqiptare... Për shkak veprimtarisë patriotike, në 15 gusht 1998, Abdullah Tahiri arrestohet nga forcat të mëdha policore në hyrje të Gjilanit. Pastaj gjykohet me 4 vite burg, dhe nga burgu i Gjilanit, në 29 prill 1999, transferohet në burgun e Dobravës. Abdullah edhe gjatë hetimeve, edhe gjatë burgut, si pas asaj që dëshmojnë shokët bashkëluftarët dhe bashkëvojtësit e tij. Përsëri ishte dëshmuar si shembull i qendresës. Njëri që mbronte me çdo kusht shokët, lidhjet, idealet e tij. Si shembull i vetmohimit, i sakrificës. Në mëngjesin e 19 majit, ne sikur për çdo ditë u zhuam dhe diku në mesditë ndodhe kur Abdullah Tahiri ishte në shëtitje sipër dhe përsa është ullë, ka ndodhen në granatim prej aeroplanit. E thonë, 2-3 minuta kanë qenë jetë të plot, mëse kanë tri shokt me zdo, mëse dojë në mundue, këna qitë ujë, e këna fërkurët, qafës, ndaj po, ka qenë i lëndum pjesën e fëtyrës edhe në gjokësë. Edhe fatkeqësisht, aja ishte dita e kopshme edhe e fundit për Abdullah Tahirin, Enver Topallin dhe Gjok Ndrecajn. Në 19 maj i vitit 1999, ishte dita kur pushoj së rrahur i zemra e adhjetarit të përkushtuar, Kreshniku të Male dhe luftëtarit të vendosur për pavarësinë e Kosovës dhe bashkimit kombëtar, vetëm pa kohë, pa e parë dritën e lirisë, për të cilën punoj pa u ndalur tërë jetën. Pas një dimi qatë, po shkrihet kjo borë, një pranvere madhe, ashtu jarë në Kosovë, nuk munde me i fanë, vëzë të së bafë, me rrisyt e mi, shilirin të janë. Hana, is it the
i ri. Ah, si kur të kisha ma shumë se një jet, një herë qenë ka pak më i doke për këtë tok me vdek. Ah, si kur të kisha ma shumë se një jet, një herë qenë ka pak më i doke për këtë tok me vdek. Ja! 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 Nuk po shodrit malet e tua, s'kan me u fatu i prit. Me lidhë zemrën time, burgjet fort nuk kan. Nëse m'karamishi, ashtin t'fort e kan. Zohre pëthiket hana, rizet e liri. Kosovë të një